Gritja e Komisionit Antikorrupsion dezi sërish debatet në parlament, para lajmërimi opozitës për bojkot të një komisionit të cilin e cilësuan si teatr politik të mazhorancës, nuk i ndaloi të majtët që të vijonin me procedurat, duke miratuar me 74 vota pro dhe 6 kundër. Mbyllet votimi. 74 vota pro, 6 kundër, asnjë abstenim, projekt vendimi miratohet. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzoi socialistët për tentativë të kapjes së drejtësisë. Që kërkohet ngritja një tjetër komisioni, a thua se nuk mjaftojnë 8 komisionet ekzistuese të parlamentit, gjoja për luftë kundër korrupsionit. Kërkoi që parlamenti të shqyrtojë amendamentet e opozitës, ku një prej kërkesave është vetingu politik. Pse bëni sikur nuk e shikoni propozimin ton, ligjin për vetingun e politikanëve që ka që në 15 nëntor në Kuvendin e Shqipërisë? Përgjigjen e mori nga ministrja Elisa Spiropali, e cila i rikujtoi Bashës se punën e vetingut po e bën spak. Por atëherë kur i kishit ju vet keni shpëtuar me procedurë nga hetimet e gjykimet, vetingu në politik po bëhet nga spaku, sepse spaku heton politikanët dhe është pikërisht spaku të cilin ne e kemi lënë të lirë. Ndërkohë ishte deputeti Dashnor Sula, i cili kërkoi shtyrjen e votimit për Komisionin Antikorrupsion, kërkesë që ra në vesh të shurdhët. Do ishte shumë normale që të gjithë këto institucionet e pavarura të drejtësisë të raportonin në Kuvendin e Shqipërisë, të kishin debatin këtu në Kuvendin e Shqipërisë dhe pastaj ky komision, të cilët ju e keni me kaq zemër dhe për shkak të luftës të korrupsionit 11 vjeçare që kanë arritur rezultate të shkëlqyra, nuk besoj që prish punë dhe 2 javë që nuk luftua korrupsioni. Komisioni Antikorrupsion do të përbëhet nga 11 antar, 6 pozit dhe 5 opozit, po ashtu në të do të jenë dhe 3 nën komisione me ekspertë të fushave.